A ka, më falë, doktor Alen, është rrit, edhe është shumë shqetësuese sa është rrit numri të rinjeve që vdesin nga këto atake. A ka simptome që të rinjet i neglizhojnë, se tha që një orë ma herët. A ka dhe shenja paraprake që mund t'i njohim pak një ndryshim? Është fakt që kemi një rritje të numrit të vdekjeve të papritura tek të rinjët, për arsye të ndryshme. Shkaktarët e vdekjeve të papritura janë multifaktoriale, dhe ma shumë faktorë mund të shkaktojnë vdekje të papritur. Por kur flasim të moshat e reja, këtu prinë një grupi smundjeve, që na i quajmë smundje gjenetike apo të trashëguara, të cilët mund të shkaktojnë apo këta njerëz lindin me smundje primare, domethënë gjenetike, të muskulit të zemrës, është një smundje që quhet kardiomiopatia hipertrofike, u kemi një trashje të murit të zemrës dhe ndryshim strukturës së zemrës, që mund të jetë predispozuese për aritmi të rrezikshme, që mund me shkaktu vdekjet e papritur. Pastaj janë disa çrregullime që ne i quajmë çrregullime të ritmit, apo që populli quajnë si aritmi, ku janë çrregullime të përçimit, është një smundje e lindur që ne quajmë Brugata syndrom. Mandej një long kute për mos me lodh audiencën me terminologji mjekësore, po janë çrregullime të cilat mund të përkatësohen me aritmi dhe me vdekje të papritur. Një numër i konsiderueshëm i këtij grupit pacientëve nuk kanë simptome dhe manifestimin e parë mund me pas dramatik arrestin kardiorespirator. Jo çdo vdekje që na quajmë vdekje e papritur mund të përfundoj me vdekje, nëse reagimi është i shpejt, i menjëhershëm, i paramedikëve apo profesionistëve mjekësor, qoftë me defibrilim, masazh kardiorrespiratore, ka pacienta që i mbjetojnë vdekjes papritur edhe te këto raste. Por fatkeqësisht një numër i konsiderueshëm nuk mund ta marrin apo nuk janë afër një institucioni shëndetësor apo mjekëve profesionistë që mund të intervenojnë në reanimimin kardiopulmonar. Një grup i pacientëve gjithashtu mund të kenë ankesa paralajmëruese, të cilat mund të tregojnë që diçka nuk po shkon në rregull me sistemin e tyre kardiovaskular. Për shembull, një lodhje e paspjegueshme, një intolerancë ushtrimore, një lëvizje e vogël apo një aktivitet i vogël fizik mund të shkaktojë marramendje, lodhje, plagështi të rrahura të çrregullta, na i quajmë palpitacione të rrahura të shpejta, pastaj një shtrëngim në gjoks, një rëndim në gjoks, diskomfort në gjoks, një djersitje, mundim që mund të manifestohet edhe në forma ekuivalente me dhimbjen e gjoksit. Të gjitha këto mund të jenë simptome dhe shenja të cilat paralajmërojnë që diçka nuk po shkon. Prandaj kërkohet një evaluim kardiovaskular te ky grup i njerëzve që kanë këto ankesa paralajmëruese.